Ke ndarë informacionet kryesore sa i përket parashikimit të motit. Mirë po fillimisht po bisedojmë me të sa i përket vikendit, me që kemi pasur ulje të temperaturave dhe një sasi të borës. Fillimisht mirë mëngjesit dhe është kënaqësi të jemi bashkë me ju. Mirë mëngjesit për ju dhe shikuesit të televizionit tuaj. Këtë vikend kemi pas një ulje të temperaturave, kemi pas rreshje të borës, ka qenë parashikuar dhe sa kanë qenë temperaturat realisht në këtë vikend? Po, kishëm rreshje pothuajse në gjithë territorin e Kosovës, përjashtuar qytetin e Pejës, ku atje nuk kemi pasur rreshje të borës, vetëm rreshje të shiut. Sasitë e rreshje të regjistruara në qytetin e Ferizajt ishin 22 cm, në të trashësia e borës ka qenë 22 cm, në vise të larta kemi mbi 25 cm, në të rreshje të borës, atje kemi pasur edhe më herët, rreshjet e borës, temperaturat më të ulta ishin minus 7 gradë Celsius, janë ulur deri në minus 7 gradë Celsius, kurse gjatë ditës do të kalojmë edhe në vlera pozitive, dikon 3 apo 4 gradë në rrafshin e Kosovës deri në 5 gradë në rrafshin e Lugagjinit. Do të thotë gjatë ditës së sotme do të kemi rreze dielli, pak vranësira, por që nesër ditën e martë pasdite parashihet të kemi sërish të kushte qera atmosferike, me që këto masa polare janë ardhur që para 3 apo 4 ditëve në vendin tonë, ato pasaj do të jenë edhe paksa ma pak të qëndrushme, gjë që rreshjet e borës që ishin do të kalojnë në rreshje shiu në vise të ulta, kurse në vise të larta prap do të kemi rreshje bore për shkak të temperaturave më të ulta. Do të thotë sot ditë me diell, nesër ditë e martë edhe të mërkurën do të kemi rreshje. Pastaj ditën e ajtë edhe të premte nuk do të kemi, do të kemi edhe intervale kohore me diell. Vikendi sërish do të ketë kushte qera meteorologjike. Temperaturat gjatë kësaj jave minimalet nga minus 7 deri minus 3 gradë Celsius, kurse maksimalet e ditës do të arrinë deri në 10 apo 11 gradë Celsius. Shtypja atmosferike për dallim për javën që lan pas, që është diku në 927 milibar, tani kemi shtypjen e lartë 1016 milibar, diku 3 milibar mbi vlerat e normalet. Gjë që do të vazhdoj kjo presion me ndryshime. Do të kemë erë kryesisht nga Veriu, dhe verilingja shqyrsia se cilës dhe tjetë e letë dhe mesatare, dikon 1 deri në 5 apo 6 metra për sekundë. Rreshjet e borës realisht kanë qenë, kanë zënë pak qytetarët të papërgatitur, kanë qenë të planifikuar apo ndoshta ka qenë kjo edhe befasi sepse uljet e temperaturës kanë ndodhur më njëherë? Po, ne parashikimet e motit i bëjmë dy hera në javë, do të ditën e premte për vikend dhe ditën e diellë për gjatë 5 ditëve të ardhme. Kanë qenë parashikuar rreshjet e borës dhe kanë qenë të informuar të gjithë aktorët, do të thotë edhe ata, do të thotë kompanitë që mirën me pastrimin e rrugëve, do të thotë emergjencat, zjarfekset, policia, gjithë aktorët e shtetit kanë qenë të njoftuar se ditën e shtunë do të kemi rreshje të borës. Bile këto janë paralajmëruar ditën e hënë, por ditën e premte pasaj parashikimi për vikend ka qenë, do të thotë shumë saktë se kemi me pas borë, por trashësinë e borës asnjëherë nuk mund ta dim. E shihni qytetin e Pejës Forës ka pas vetëm rreshje të shiut. Gjë që kur kemi rreshje të borës, trasia e borës është vërtet të di se sa centimetra do të bim, por se a do të bjen apo nuk do të bjen, ne këto sigurisht e dim falë aparaturës dhe instrumentet që janë shumë të sofistikuara. Pra në një fjalë, ju vetë se i keni paralajmëruar të gjitha aktorët dhe të gjitha ata që duhet të përkujdesen që qytetarët të jenë të sigurt edhe në rast të ndonjë surprize, po them kushtimisht të rënjes së temperaturave. Mirë po kalojmë tashmë tek rajoni, me që këtë javë vetë se i dham të gjitha informacione se si do t'jenë temperaturat, rajoni si do t'jetë Shqipëria dhe vendet qinje. Po, gjithë Shqipëria, gjysma, do të thotë, nga Shkodra deri atje në Vlorë, pjesa verindore e Shqipërisë ka pasur rreshje të borës, rreshje të dendura, temperatura minimale kanë shkuar deri minus 8, minus 10 në zonat e thella, kurse, do të thotë, në viset mesatare, temperaturat kanë qenë kuptohet pozitive, në Maqedoni temperaturat maksimale do të shkojnë gjatë së javë deri në 15 apo 16 gradë Celsius, Shqipëri deri 17 apo 18 dikun, kurse në Malzi 15 apo 16 gradë Celsius, kurse në Kosovë 10 deri në 19 gradë Celsius, do të jenë temperaturat në ditën e premte. Dita e premte do të jetë dita më e ngrohtë e kësaj jave, kurse dita e sotme ka aguar me temperatura më të ulta, minus 7 gradë si stamë shto. Zotëri Aliu, faleminderit shumë edhe njëherë për të gjitha informacionet dhe takohemi sërish të hënën. Me ndeshosh punë barë. Atëherë, si tashmë paralajmëruam për të gjithë qytetarët dhe shikuesit tanë, se kjo javë nuk do të ketë të